Mira, qytetar nga i gjithë vendit pritet i bashkojnë protestës kombëtare të thirrur nga Partia Demokratike, e cila do të mbahet ditën e shtunë në datën 12 nëntor në Tiranë. Disa të rinj nga foltore e Selis Blu deklaruan arsyet pse do të marrin pjesë në protestë, duke theksuar se shkaku kryesor është arsimi dhe shpopullimi. Mungesa një arsimi cilësor në vendin tim, maturant dhe prinder, na u bashkoni, ne i dalim Zot Shqipëris. Bara e çmimeve i rëndon të gjithë, studentët e djej, po prinder i tan edhe më shumë. Punësimi është kthyer në një plak për të rinjë. Të mbarosh universitetin në Shqipëri do të thotë të përballesh me një treg punë të pamërçishëm. Nuk ka punë, nuk ka rroga që u korespondojnë punëve. Tirana është ndër 10 qytetet më të ndotura në botë. Nuk duhet matje për këtë. Mushkërit tona e provojnë përdit. Tirana është një qytet armiqësor me qytetarët e saj. Tarifat e larta të arsimimit, kushtet e studentëve jashtë çdo standardi evropian, rrogat e mësimdhënësve më të ultat në rajon. Vin nga një zonë ku ka pllakosur ikja, që po shpopullohet. Nëse nuk grihemi për të ndryshuar gjendjen, Shqipëria mund të kthehet në një plantacion për dogat. Ndërkohë, Syri Televizion pyeti qytetarë të ndryshëm, kryesisht pensionistë në disa qytete të vendit, të cilët edhe pse në moshë të madhe, kanë shprehur dëshirën për të protestuar për shkak të përkeqësimit të kushteve ekonomike, mungesës së rritjes së pensioneve dhe shpopullimit të vendit. Do merrni pjesë nëse në protestë? Po, mendojmë që duhet marrë pjesë. Tani probleme ka sa duhet, burr, që nga punësimi, që nga rrogat, që nga gjëne ekonomike, që nga largimi i të rinjve, ngeli Shqipëria shiko bosh. As diskutoj që do vejme, e veti 7 janë do vejte. Në të vitë, 8.000 lekë më ka rritur kempin mua. Qëfar është ju do protestoni? Por pensionet për gjitha, se s'pa na del çmimet gjitha. Gjitha çmimet i herë janë shumë të larta dhe neve nuk na del pensioni me të keqen. Na dha 30.000 lekëshin edhe kur vje funi na e hoqi 30.000 lekëshin. Vetë për kushtet ekonomike që por gjithmonë edhe më poshtë. Ekonomia e njerëzve, palem për pensionit s'kam dekortar. Protesta kombëtare e thirrur nga Opozita e Bashkuar do të mbahet ditën e shtunë, në datë 12 nëntor në orën 16 në bulevardin Dëshmorët e Kombit.